është e pa drejtë që dikush të vijë në jetë edhe mos e di kush janë prindërit e tij biologjik dhe janë asjetës. Tash në analizimin e dytë i kemi prezantuar amendamentet, kryesisht thelbi i kundërshtimit tonë është pjesa kur i mohohet fëmijët me pas të qartë kush është prindi i tij, pra i mohohet njohja e identitetit të prindin, këtë rast babait. Edhe ne me këtë rast po e kundërshtojmë këtë situatë, sepse është e pa drejtë që dikush të vijë në jetë edhe mos e di kush janë prindërit e tij biologjik dhe janë asjetës. Pra as nga ana e duratorit nuk i jepet e drejta me njoft kush është pranuesi, po edhe kundërta nga ana e pranuesit të qelizave fekunduese nuk i jepet e drejta me njoft. Dhe ju po konsideroni të dëmshme këtë shkelje këtë apo jo? Po sigurisht, nuk është e drejtë një fëmiu, miu mohu atësia. Këtë rast ne po e mohojmë atësin. Nuk është e shnetshme me urit një fëmi pa e ditë kush është baba i ti. Ne kemi rastu kur për shkak pasojit e luftës edhe në rastit tjera, kur nuk është në dorën e dikujt me vendos për situatën e caktume, po prapa ta e din kush janë prindrit e ty në punë. Këtë rast ju mohojnë kjo, e drejtë fatkecisht. Dhe me gjithat ka shumë zona kritike edhe për ju që nuk e mbështesni, pra, sepse me gjithat duke e blokuar kështu këtë leqë, në një farë formë thonë se për i mohot e drejta dikuj që të ketë fmi. Gabimisht është edhe kjo, sepse për deri sa pëthuat vazhdimisht që institucionet private ofrojnë një shërbim të tjilë, kërkujt nuk i pengon, edhe në këtë rast as ministrit, as ministrisë të shëndetësisë, me u japë të drejten, fakt të obligushme, qytetarëve të Republikës Kosovës që ta shfrytëzojnë këtë drejtë për IVF. Ne e kemi kërku këto prej ministrit, ka dhënë zotim publik që këtë vit do të funksionalizohet reparti IVF-it dhe nuk ka kur far pengesash për qytetarët e Republikës le themi ligjore që mos me u japë kjo shërbim. Pra i takon ministrisë me dhënë këtë shërbim. Deri sa të funksionalizohet me të gjitha aparatet, po presim, po me gjitha të nuk qëndron ajo që favorizohen spitalet private, sepse gjithë qka, të gjitha ligjet, të gjitha uzimet, aktet e ligjore, vinë prej pjesës legislative dhe edhe bizneset private që operojnë në Kosovë i subordinohen këtune ligjive dhe nuk ka kur far favorizime këto. Dhe amendamentet e propozuara nga jo, çfarë sillin të re pra zoti Koronica, e kanalizojnë këtë ligj? Eliminojnë problemin, defektin për cilën unë pak më parë ju thash. Pra eliminojnë defektin që të mos i jepet e drejta dikujt me lind, pra këtë rast një gruaje të moshuar, të lind një fëmi edhe me ja pamunsu njohjen e atësisë. Pra, jo, kjo është dilema që e keni jo. Kjo është thelpsore, ka dhe dilema tjera, po kjo është thelpsore që ne e kemi potensu, sepse është se cili nen dhe se cili paragraf të neve për katë se lidhen me njënit tjetën. Pra, probleme është pjesa e dhurimit të qelizave, për cilët pasaj nuk djetë kush është dhurusi.